mungoj dashuria për Allah, për krijesat e Zotit, dhe filloj të venitet humanizmi edhe njerëzilliku në shpirtin e njerëzve. Shiko sa bukur, dhe gjoje çfarë thot feja e bukur, si shna të regon në profeti Alehi Salatu e Selam, për ata cilët vazhdojnë edhe sot në këtë ditë që duke ditë e vështirë çpërndajnë dashuri dhe mirësi. Për ata cilët me gjithë se tjetëri ja bën keq, ky mundohet t'ja kthejë të mirë. Për ata cilët me gjithë se tjetëri ja bën borx, mundohet ta kaloj për hatër të Allahut xhaleshanuhu, edhe bën sikur s'ka ndodhur asgjë. Për ata cilët kanë dorë që mu hakmar, kanë dorë që me usjell keq me tjetrin, po nuk e bëjnë për hatër të Allahut xhaleshanuhu, sepse me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën e kanë dash Allahun xhaleshanuhu dhe duan të shpërndajnë mirësinë dhe dashurinë e Zotit tek njerëzit. Që të kuptosh se ky veprim nuk është asnjëherë jashtë trendi. Se ky veprim si shton disa ja ky budallaj, nuk është prej budallaj, por është për një njeriu shumë të madh, edhe për një shpirti shumë të dashur tek Allahu xhaleshanuhu. Për një njeriu që i ka dhënë Zoti sukses në jetë, për një njeriu që i do Allahu të mirën atij, për një njeriu që Zoti do më përkujdes për të. E Allahu xhaleshanuhu ja bën mbar që vetëm mirësi të shpërndaj ai njeriu. E inshallah ti jesh edhe ti vllajim ky nëse si akoma, ti jesh edhe ti motra ime ky nëse nuk je akoma. Pasha Allahun dëgjoje se çfarë thot profeti Alehi Salatu Wassalam. Mendote tekstet e mrekullueshme dhe të bukura, aty mbaje mendjen, mos e mbaj mendjen se çfarë thot një pa nivel atje në rrugë, ose çfarë thot një që e ka zënë zullumi smira e zilia atje maton, ose një ke puna apo një që tu ka bë gavr dhe do me tu ka njit, mos biti nivelin atje asnjëherë. Ti mështet jo Allahu xhaleshanuhu, ne na ka falë Allahu besim edhe udhëzim, na ka mbush zemrën plot, elhamdulillah. Thot profeti ju një dashur, paqja e Zotit qoftë me ta. Në ditën e gjykimit, thot, në ditën e kiametit, kur njerëzit janë të shtisur, thot, edhe janë tronditur, Allahu xhaleshanuhu vendos të ca poltrone prej drite, thot, mbi cilat do t'ulen ca njerëz janë veshme me dritë, thot, njerëz të cilët shkëlqejnë fytyrat e tyre janë dritë, vezullojnë dritë. E thot, këto nuk janë as profet, as engjujt Allahu xhaleshanuhu dhe as dëshmor. Por se, këto kategori, pra, engjujt, profetet dhe dëshmorët i admirojnë shumë. I shikojnë me admirim. I thonë, kush janë këto ja Resul Allah i dërguar i Allahut, shokët e ti? Kush janë këto njerëz me pozitë kaq të lartë, poltronet drite që vezullojnë dritë? I thot, janë ata që gjaku nuk i lidhi, as pasuria dhe as interesi nuk i lidhi, po i lidhi vetëm dashuria për Allah, subhanallahu el-adhim, për Zotin. Subhanallahu el-adhim. Wajabat mahabbati lil mutahabbin fiyya. Thot i madhi Allah siç transmeton prej profetit tina ditë kutsi, është bërë obligim për mua dashuria për ata që duen për hatër të Allah. O ti që e do më dhajnë tatë për hatër të Zotit, për këzohu lumë për ty. Sa Allahu është ai i cili thot është bë obligim dashuria ime për ty, subhanallah. A ka gjë më të bukur, a ka gjë më të mrekullueshme se sa të doj Allahu xhaleshanuhu.